Familjarët e Shpat Kasapit hedhin poshtë lajmet. Këngëtari vdiq nga atak kardiak në shtëpi, jo në skenë. Vdekja e papritur dhe tronditëse e këngëtarit të dashur, Shpat Kasapi, vazhdon të mbajtë të pezull opinionin publik, ndërsa detajet e reja të dala në dritë nga familjarët kanë korrigjuar rënjësisht versionin fillestar të lajmit që qarkulloi në media. Fillimisht u raportua se artisti ndëroi jetë tragjikisht në skenë gjatë një performance. Një version ky që, sipas familjes, nuk qëndron. Familjarët kanë konfirmuar se në momentin e fatkeqësisë, Shpat Kasapi ndodhej në Itali, por jo me qëllim për të performuar apo për një turne muzikor. Qëllimi i udhëtimit ishte një kontroll i planifikuar mjekësor i djalit të tij. Tragjedia e vërtetë ndodhi brenda 4 mureve të banesës ku po qëndronin. Këngëtari ishte ndier keq, por rrethanat e vdekjes janë veçanërisht të dhimbshme. Mësohet se bashkëshortja e tij ishte larguar për vetëm pak minuta. Pikërisht në këtë hark kohor të shkurtër, fatkeqësia kishte ndodhur. Kur ajo u kthye, e gjeti këngëtarin pa shenja jete. Shkaku kryesor i dyshuar i vdekjes është një atak kardiak fatal. Kjo vjen si një befasim, pasi Shpati nuk kishte pasur histori serioze shëndetësore, përveç shqetësimeve të vogla me zemrën që nuk parashikonin një përfundim kaq dramatik. Kjo ndarje nga jeta bëhet edhe më e rëndë për familjen Kasapi për shkak të një ngjarjeje që i ngjan fatit. Raportohet se historia po përsëritet në mënyrë të frikshme. Babai i Shpat Kasapit ishte ndarë nga jeta saktësisht në të njëjtën moshë, 40 vjeçare. Shkaku i ndarjes nga jeta ishte e njëjta arsye, atak kardiak. Ky fat tragjik i përbashkët brenda familjes ka lënë të shokuar jo vetëm familjarët, por edhe të gjithë komunitetin artistik, duke vullosur një kapitull të dhimbshëm dhe të papritur në jetën e këngëtarit.